Jemi këtu sot pothuajse në fund të 3 javëve të Europës 2021. Kemi ardhur në Sarandë, përkon kjo natyrisht edhe me çeljen e sezonit turistik. Kemi një mesazh për të dhënë që Europa është këtu sepse këtu është Europë. Dhe turistët europian dëshirojnë të rikthehen në Shqipëri. Në fakt ne shpresojmë shumë që me situatën pas pandemisë dhe sidomos me vaksinimin, pra gjërat të shkojnë shumë më mirë dhe të ketë një nivel edhe më të lartë asaj që ka qenë normaliteti në të shkuarën. Ne sot kemi pasur mundësinë që të shkëmbejmë mendime dhe ide me operatorët turistik të kësaj zone. Jo vetëm për periudhën afatshkurtër, pra për këtë sezon në cilin jemi, por edhe për një gjë më afatgjatë për shumë sezone të tjera në të ardhmen. Në rast se më ndiqni në rrjetet sociale, besoj që e keni parë në fakt që unë jam kthyer tashmë në një ambasador të Shqipërisë për bukurinë që ofron Shqipëria, që miqtë e mi të gjithë të vinë këtu. Pra, sepse unë besoj që turistët europian janë vërtet shumë të interesuar për Shqipërinë, sepse potenciali i Shqipërisë është vërtet i mrekullueshëm dhe shumë i madh. Ajo që juve ju duhet ama është bashkërendimi ose koordinimi ndërmjet të gjithë aktorëve të ndryshëm në mënyrë që të sigurohen e të bëni pra të pamundurën që turizmi të jetë një aset, një pasuri afatgjatë, pra të mos jetë vetëm për një sezon të vetëm, por që turizmi të zgjasë në sa më shumë sezone ose më saktë ajo që dëshiroj të them është që të zgjasë gjatë gjithë vitin. Pra me pak fjalë ne diskutuam sot atë që quhet diversifikimi i ofertës për turistët. Për këtë Bashkimi Europian po ndihmon, po jep asistencën e vet financiare. Ne do t'japim 40 milion euro për turizmin së bashku me Berzhin, por ama me dy kushte. Kushti i parë është që turizmi të jetë i qëndrueshëm, pra turizëm i gjelbër, dhe e dyta që të ketë bashkërendim ndërmjet aktorëve të ndryshëm në këtë fushë. Thank you very much. My pleasure. Thank you. Thank you so much. Our pleasure. Miropashim. Miropashim.